Për sekretarin e përgjithshëm të PD, deklaratat e Sali Berishës bërë në oborrin e Selis Blu janë paralajmërime për dhunë dhe përplasje mes demokratësh. Për fat keq, ajo që sot nuk e fsheu dot Sali Berisha është skenari i tij i dhunës ndaj Partisë Demokratike. Edhe sot paralajmëroi akte dhune në Selin qendrore të demokratëve. Njerëzit e tij kanë folur për gjakderdhje. Demokratët do vrasin demokratët, ky është qëllimi i Sali Berishës? Sipas Gazmen të Bardhit, qëllimi vetëm i Sali Berishës është të kthejë Selin e PD-s në një bunker për të, pas vendimit të SBA për ta shpallur non grata. Nuk ka asnjë shans dhe asnjë mundësi që Partia Demokratike ta kthejë bunker ku strehohet ai dhe familja e tij e shpallur non grata. Zyrtari i PD akuzon ish kryeministrin se pranti mban persona të lidhur me aktivitete kriminale. Petrit Mustafa nuk shoqëron Lulzim Bashën kur vjen në Selin qendror të Partisë Demokratike. Shoqëron Sali Berishën. Është një i dënuar për vrasje me 17 vite burg. Qendron krah Sali Berishës. Fation Dautaj nuk shkelmoi zyrën e Sali Berishës. Shkelmoi dyert e Selis qendrore të Partisë Demokratike. Është një person në kërkim nga agjencitë britanike të drejtësisë. Në lidhje me atë që cilësohet si bunkerizim i PD, Bardhi e konsideron marrje masash për të shmangur përplasjen mes demokratëve. Partia Demokratike ka marrë çdo mas teknike, organizative për të shmangur çmendurin në cilën ka arritur Sali Berisha për të përplasur demokratët me demokratët. Është përgjegjësia jonë të mbrojmë demokratët. Është përgjegjësia jonë që kjo Seli të mos kthehet në një arenë ku demokratët përplasen me demokratët duke i bërë dhuratën më të çmuar regjimit të Edi Ramës. Bardhi përsëriti edhe njëherë që PD nuk ka kërkuar mbrojtjen e policisë për protestën e nesërme.